Pajtoa me kolonelin, ka qenë veti sfidave, veti rol për qytetarët e Kosovës, të mos për marësit e sigurisë, policinë e Kosovës. Si të mos fillim viti, kur ishte problemi me tabelat, dhe blokadat e shumë të rrugëve atje. Pastaj na ndodhi rasti 24 shtatorit, sulmi terroristi, njësive terroriste të shtetit sërb. Vrasja e një oficirit policisë, dëshmorit të Kosovës, Afrim Bunjakut. Gjitha këto në ka sfiduat shumë, me gjitha të Kosovës i shtet ka arriti për balaj, kemi arrit të afitoj betinin 24 shtatorit, kjo është një merit e parë e njësive specialit Republikës, që a ditë në kalbor krenar në gjithme. Këtu më sarojmë një falendrim i posaq që për ujtë në sigurisë është edhe pjestarët e këforit, pjestarët e natës në Kosovë, të cilët nga kanë bështet, leo në shpeshere përdore heroj të heshtur, janë ushtarët e natës në Kosovë. Ka pasur arritur edhe po është problem, nxirret një konkluzion i drejtë se çka kemi fitu edhe çka kemi hub gjatë vitit 2023. Në aspektin e sigurisë. Mendoj që 24 shtatore, fitoria në atë betej, nga kanë zirë fasil barë. Po flasë për çështjen e sigurisë që jemi të rrezikuar nga shteti fqeqë, Serbia. Në elementet të tjera të sigurisë, po, ka pas një avancim, ka pas një punë, një rezultat të mirë të policisë të Kosovës, si të mos në raset e fundit tragjike të vrasjeve dhe hetimit të tyre dhe zbarës të tyre, që unë do t'i përgjaj shumë oficer që kanë realizua ato. Pashtu është lajmë i mirë, se po du, mas është fund vitit, t'i flasëm vishë ato të mira. E, du t'mi folohet kësia, të s'kina shumë i uro, kërë është. Shtimi i bugjetit për FSK-në. Do i për specifikisht për FSK-në. E njësa biseden me policinë, FSK-në kam tem të veçanë, do i për në rrjetë të kësaj. Po, është forca sigurisë, çfarë kemi të bëjmë. Do t'ju pyes, në fakt, Zoti Sulejmani, për çështjet e zbulueshmërisë së krimeve, a ka avancim në Kosovë në përgjithësi? Përveç asaj që u theksua, që ka qenë shumë pozitive, që kanë kontribuar në sundimin e ligjit edhe trendit në pjesën veriore, po ashtu ka edhe avancim në detektimin e shumë grupeve të organizuara kriminale. Atje përveç incidenteve që u theksuan këtu në veri, po edhe në pjesë tjera, gjithanë të i Kosovës, ka pas incidente që kanë qenë krim i rëndë, krim me rrezikshmëri të lartë, grabitet armëtosra, gjithandej që kanë pas disa, dukun kanë qenë dukur afër përmi 20 vrasje, sa diju në gjatë këti vitit. Kanë arrit 30, që në thua e. Gati 30 që kanë arrit, dhe tjera tjera, po ka një avancim të theksum, të hetimeve, të sukseshme, dhe më anë edhe detektimin e aty në gjithë që kanë qenë të ilulluar. Kemi rastin e Suarekës atje, kemi rastin që tash pëndërlidhët me grabitën e Ferizajt atje që është, si mas më duse për antin njërë skyve që ka shumë gjeshmiri dhe është tash për delë që mund t'jene edhe këta dyshuari që janë të arrestuar për grupin, për grabitën Suarekë që t'janë të ilulluar dhe atje. Por edhe të detektimi i kontrabandove, grupet dryshme, goditja, grupet, se tash t'i na, sa do që i ka në pjesë tjera të Kosovës në gjarit, të zbulimit, të goditës, grupëve të ndryshme, të krimit të organizumë, kontrabandave ndryshme, gjithmonë vëmendja ka shkuën pjesën veriore, për shumë arsye, sepse tash të jetë u kanë metë në nënhije, se ka sukses edhe në pjesë tjera, kufiri është duke u kontroluar shumë në mënyrë të efekshme, se sa që i ka qeni kontrolumë, normal edhe pajisja e policisë, që tash përvashdojnë pak me ju kushtu në rëndësi ma e veçantë edhe t'ju kompletohet me gjithse edhe probleme ka pas, nësë mu i me thonë i dim në situatat me policë, me tarnat e tyjnë, me gjitha to që janë, por